Atër, jo, s'po kuptoj sinqerisht. Mfal, ndjes për ndërhyrjen sinqerisht e njerëzve mbas se e para njerëz çfarë thonë. Koleg, mos u nxej. Ta lëm pak zotin domi. Atër, zoti më tani. Ta dëgjoj pak zotin domi. Mos e merr. Jo, absolutisht. Jo, jo, kërkoj ndjesën se e shfaqa veten të tillë, po duke qenë se jam i ndjeshëm për fushën, sekondër tek fusha juaj specifike, po ndryhym. Ti do të jesh i ndjeshëm, është normale. Tani nuk mund të thuash, më ngoni dokumenti procese dhe un kam një screening. Ti pra ti e proces, ti individ që nga procesi dhe procesi më ngoka, e para. E dyta, të lutem, mos kërkoni nga strategia teknikalitet, dhe strategia është mishërimi dokumentar i filozofisë politikë bërse, konceptualisht. Se që bërë ministria, së më interesona e pjesë. Për tani, mos kërko strategjist që është e teknikës është gabim, që në të gjojtë një kush dhe më nëzdi që atë them. Strategia është strategji, është kretë korniz. Kretë korniz nuk fletë për afatet dhe detaje dhe aktor specifik. Kur? Kjo është e papranueshme konceptualisht. Është e ke totalisht gabim këtë pjesë. Po tani unë. Po do të them që e ke totalisht. Nëse do marrim strategjinë, po ja po them vetëm një gjë që ti je çik, që ti je çik, ti je çik më fal ora. Vetëm shkurtimisht se nuk kemi kohë të fokusohemi te masa. Ke strategjinë zhvillimit bujqësor dhe rural, e cili është i përbër nga 6 studime sektoriale për çdo sektor të veçantë, të cilat janë të cilat të më fal të cilat janë inkorporuar në një strategji totale. Do të thotë që duhet të ketë të tjera. Okej. Ne studimet tani mund të shkaka në një shemorë se. Jo, ngri